Jakov Xhoxha, një ndër personalitetet e letrave shqipe, është përkujtuar sot nga studiues dhe akademik për 100 vjetorin e lidhjes së tij. Apollonia ishte vendi ku Jakov Xhoxha u furnizua të shkruante pjesën më të madhe të veprave të tij, si Lumi i Vdekur, Juga e Bardhë e deri tek studimet shkencore për gjuhën dhe letërsinë shqipe. Para së gjithash është për të rivendosur në vendin e duhur dhe të merituar vlerat e në tërsi të çfarë kemi trashëguar nga Jakov Xhoxha dhe në këtë rast jo vetëm të veprës së tij letrare, e cila është bërë pjesë e konstitucionit shpirtëror të shqiptarëve, është e para vepër që e ka kaluar kufirin e shqiptarëve me njëri tjetrin. Ndërsa për të birën e Jakovit, ky 100 vjetor do të shërbej për të nxjerrë në pa kontributin kulturor që babai i tij ka dhënë për artin shqiptar. Polonia, siç dihet, është vendi ku ai thua u edukua. Në fshatin Sopa i lindi, titulli që u dha nderi i akademisë mbas dekës është një tjetër rivlerësim i madh që i bëhet figurës së babait, dhe që më në fund i hodhi dritë edhe në vlerësimin e veprës shkencore të tij, mbasi kjo vepër shkencore ishte lënë disin në harresë edhe në plurin e kohës. Për mbesën e shkrimtarit Ajola Xhoxha, hapja e dhomës muzeale ku Jakovi shkroi pjesën më të madhe të veprave të tij, do t'i jap një tjetër dimension punës dhe veprës shkencore që ai ka shkruar. Doma Muze e Jakov Xhoxhës, e cila ndodhet në Apolloni, që është dhe vendi ku ai ka shkruar një pjesë të madhe të veprave të tij, do të rivlerësohet dhe do të rihapet në muajt në vijim, duke pasuruar me objekte të Jakovit dhe duke pasur një linjë muzeale të re që e lidh jo vetëm me historinë e vetë Jakovit, po edhe me këtë dashurinë e madhe që Jakovi ka patur për të lëvruar gjuhën shqipe. 2023 është cilësuar si viti Jakov Xhoxhës, ku studentë dhe akademik do të mbajnë kumtesa për veprën e njeriu të letrave.